Atëherë unë do të them që fjala i kënaqen është shumë pak, sepse ne jemi shumë i vlerësuar, i vlerësuar edhe si në borx, vetëm për faktin se një pjesë e madhe e këtij vlerësimi që mbahet mua është kontributi që kanë dhënë trajnerët e parë e deri tek i fundit për të arritur edhe unë atë nivel që arrita duke lënë edhe gjurmë në nivelin e voleybollit të Shkodrës. Ne jemi shumë mirë edhe vjen mirë edhe për bashkinë e Shkodrës që nuk po harron historinë e mrekullueshme të pothuajse gjitha sporteve të vllaznisë së dikushme dhe shpresoj që edhe sot kujtojmë, por edhe të ta shpresojmë që të vinë më të vinë, shpresojmë që të vinë ajo ditë dhe ta kënaqen asi që na kënaq dikur me nivelin e voleybollit dhe gjitha sporteve të tjera edhe në Shqipëri. Faleminderit.